Po, me të thënë drejtë nuk kanë knatësi me të qenë pjesë e Prishtinës, edhe është një ndjenjë shumë e mirë që më ndihmu këti klubit edhe sepse ka një traditë shumë të madhe. Unë e kam kontrat deri me 30 qershor, po me shumë mundësi nuk do të jem më këtu. U kanë një ndjenjë shumë e mirë me përfaqësu këtë klub edhe shpresoj që të shoj sa më lart. Mund të themi që e mbylle në një mënyrë fantastike aventurën tënde me Prishtinën dhe tifozëve ju dhe lamtumirën më të mirë sepse ishte një lamtumirë me aromë titulli. Si e përshkruan komplet rrugtimin tënd gjatë tyre sezoneve te Prishtina dhe çfarë ju uron Prishtinës për të ardhmen? Po mendoj siç e dinë gjithë se kem pas një sezon shumë vështirë me shumë probleme, të cilat nuk di ku të filloj, por në fund besoj që harrohet gjithçka, shpresohet që të arrijë diçka më e madhe. Dhe të kënaqemi me këtë kupë që kemi arritë, sepse kjo është qëllimi i Prishtinës. Krejt për fund, a ka një emër konkret rreth skuadrës tënde të ardhshme, apo je akoma në negociata me disa klube dhe nuk mund të thuash ku do paraqitet? Po, kam pas kontakte me disa klube, po ende nuk ka asgjë zyrtare, kështu që mbetet më pa në ditën e vazhdim.